إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد në vazhdimin e zinxhirit të mësimeve për çështjen e kaderit, sot do flasim për dy çështje që janë të ndërlidhura me njëra tjetrën dhe janë të lidhura fort me çështjen e kaderit. Çështja e parë është një pyetje që e bën shumë njerëz, në të cilën thuhet a i dedikohet te keqja Allahut subhanahu wa taala. Kjo është pyetja e parë. Për arsye se siç e dini të gjithë, e keqja është siç ka emrin dhe nëse njeriu do mendoj për shkak që e keqja është krijimi i Allahut, atëherë Allah pas ka krijuar të keqen, e dashka të keqen, edhe e ndihmon ka të keqen e më radh. Allah na ruaj nga kjo lloj gjëje, nga kjo lloj besimi. Për këtë arsye ishte nevojshme që dietarët ta shpjegonin të gjërat ata kanë shpjeguar, edhe sot do të tregojmë diçka në lidhje me këtë çështje, që ai dedikohet te keqja e Allahut apo jo. Dhe për ta kuptuar këtë gjë duhet përfituar në radhë parë që Allahu subhanahu wa taala çdo veprim që vepron ai rrotullohet rreth dy gjërave. Dhe këtë kemi treguar edhe në mësimet e kaluara, sidomos kur kemi folur për emrin Allah, për emrin Allahut el-Hakim. Kështu veprimet e Allahut subhanahu wa taala janë ose drejtësi ose mirësi. Dhe siç e dini të gjithë, drejtësia dhe mirësia asnjëherë për këtyre nuk është e keqe. Përkundër të dy janë të mira. Prandaj drejtësia është vendosja e çdo gjë në vendin e vet. Kurse mirësia është t'i japësh diçkaje, t'i japësh një krijesë diçka më tepër se drejtësia. Duke, domethënë, i dhënë një lloj zgjedhje ose një lloj mirësie, duke zgjedhur atë kundrejt krijesave të tjera. Edhe që të dyja janë hajër dhe nuk ka sherrë në to. Ndaç mirësia dhe mëshira e Allahut ndaj disa krijesave dhe ndaç drejtësia e Tij subhanahu wa taala. Për këtë arsye ne themi që e keqja nuk i dedikohet Allahut mëdhëruar. Se Allahu subhanahu wa taala e ka ditur krijimin e ka ditur domosdoshmë çdo gjë që do ndodhë deri në gjykimit. Edhe ka shkruar këtë gjë. Edhe ka dëshiruar që të ekzistojnë gjithë krijesat në të gjitha format e tyre dhe i ka krijuar ato dhe në këto katër që po u themi që ky është Kaderi, nuk ka asgjë të keqe. Përkundër çdo gjë që ndodh në të vërtetë në univers është ose drejtësia e Allahut mbi krijesat ose është mirësia e Tij. Vetëm problemi që ndron që njerëzit nuk arrin ta kuptojnë urtësinë e Allahut subhanuhu teala në shumë çështje. Edhe sikur ti dedikoje e keqja Allahut mëdhëruar, do nxirrej për kësaj gjëje, domethënë për kësaj veprimi të keqes. Edhe do nxirrej gjithashtu për kësaj emër për Allahun që i takon të keqes dhe Allahu është i pastër për kësaj gjë, nuk ka emër që tregon gjë të keqe në veprimet e Tij dhe në cilësitë e Tij subhanahu wa taala. Ndërsa e keqja, domethënë në të vërtetë e cila ekziston dhe ne e shohim, ajo e keqja është tek krijesat e Tij dhe jo tek veprimet e Tij. Dhe ky është dallimi, domethënë që duhet pasur parasysh. E keqja që ne shohim është tek krijesat e Tij dhe jo tek veprimet e Tij. Kështu që Allahu subhanahu wa taala kur ka krijuar gjërat e këqija, i ka krijuar këto gjëra të këqija duke i vendosur ato në vendin e përshtatshëm. Edhe vendosja e çdo gjëje në vendin e përshtatshëm nuk quhet e keqe. Sepse e keqja ose padrejtësia, që është pjesë e keqes, siç kanë treguar dietarët, është vendosja e diçkaje jo në vendin e vet. Kështu që njeriu, për shembull, e vendos kapelen në kokë, shapkat i vendos në këmbë, pantallonat i vesh poshtë, jo sipër, nuk i vesh te krahët. Plerat i hedh te koshi, sepse çdo njëri prej tyre ka vendin e vet. Edhe sikur njeriu të bënte të kundërtën, ushqimet të hidhen plera, edhe plerat të hante, do quhesh budalla. Kështu që vendosja e çdo njëri prej tyre në vendin e vet çfarë është? Është e keqe? Mund të vi njëri thotë për shkak pse ky person i hedh plerat në kosh?
Ose thot përse shapkat i vesh në këmbë dhe nuk i vën kokë, e ta ve kapelen në këmbë. Sepse çdo njerëz për këtyre i përshtatet vendi i vet. E vendosë çdo gjëje jo në vendin e vet, kjo është diçka e keqe, është mos i japësh hakun gjës. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë çdo gjë atë që meriton. Ndërsa besimtarëve u ka dhënë më tepër se ç'meritojnë, duke u dhënë udhëzimin dhe dhuratë prej tij, duke parë përshtatshmërinë në zemrat e tyre për pranimin e këtij besimi. Gjë që nuk e kanë mosbesimtarët. Kështu që e keqja ekziston tek krijesat dhe jo tek veprimet e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ka treguar në Kur'an se si në disa ajete kuranore na ka treguar që Allahu nuk ja dedikon të keqen vetes tij. Ndër tjera është fjala e xhindëve besimtarë, të cilët thonë: "Wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada." Dhe ne nuk e dim, thonë ata, a është dashur për banorët e tokës ndonjë gjë e keqe, apo ka dashur Zoti i tyre për ta udhëzim. Në momentin kur e pan qiellin të mbushur plot me yje, edhe nuk ngjiteshin dot në qiell, se po ngjiteshin më herë goditeshin, thanë ka ndodhur diçka në tokë. Prandaj dini historinë gjithë, domethënë që vajtën kërkuar nëpër tokë, derisa gjetën profetin sallallahu alajhi wasallam, e thanë ky është shkaku që është mbush qielli plot me yje. Nuk i lejosh xhindët të ngjiteshin në qiellin e parë për të marrë vesh se çfarë bëhet, çfarë thuhet. Që mos merrnin gjë prej Kuranit, prej shpalljes, sepse po ta merrnin të gjëja atëherë do dilte në fallxhor, të flisë fjalë si fjalë e profetit sallallahu alajhi wasallam, edhe të ngatrohej vërtet me të kotën. Edhe kur e pan këtë gjë xhindët, thanë ne nuk e dim, a është dashur, nuk thanë a ka dashur Zoti i tyre ndonjë gjë të keqe për ta, por tha a është dashur për banorët e tokës ndonjë gjë e keqe. Pa e treguar me atë ja vepruesin e dëshirës. Nikoj që tek e mira thanë apo ka dashur Zoti i tyre për ta mirë. Tek e keqja thanë është dashur, nuk thanë ka dashur Zoti i tyre. Megjithëse çdo gjë është krijim i Allahut subhanahu wa taala. Por ky krijim i Allahut më dhëruar është vendosur në vendin e vet, prandaj nuk është gjë e keqe. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ka vendosur të keqen tek vendi vet, të mirën tek vendi vet, edhe përqindjen e çdo njëri për këtyre në vendin e vet tek çdo kush siç e meriton ai. Siç treguam dhe shembullin e rrobave ose të gjërave të tjera të cilat ne i shohim përdit në jetën e përditshme. Kështu që e keqja nuk i takon Allahut subhanahu wa taala, prandaj Allahu na ka treguar në Kur'an për edukatën e madhe që përdoren xhindët, duke mos e dedikuar të keqen Allahut më dhëruar. Normalisht çdo gjë është krijimi i Allahut, nuk del gjë nga krijimi i tij. Ne nuk themi si thon njerëzit e humbur që e keqja është krijuar nga errësira edhe e mirë është krijuar nga drita, ose të mirën e ka krijuar Allahu dhe të keqen e ka krijuar Iblisi. Përkundrazi, çdo gjë është krijimi i Allahut dhe Iblisi është krijimi i Allahut subhanahu wa taala. Por edhe pse ai është i keq, edhe në të keqja, do t'rregojmë domethënë në vazhdim temën në pjesën e dytë të mësimit, urtësitë më dha që ka vendosur Allahu subhanahu wa taala në këtë të keqje që ka vendosur. E rëndësishme është që për të treguar, duhet t'rregojmë në këtë pikë që e keqja nuk i takon Allahut subhanahu wa taala, prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam thotë në hadithin e saktë: "Labbaik wa sa'daik." Domthonjë që të përgjigjem ty o Allah, thotë, të përgjigjem ty, dhe është një lloj fjale që përdor si tip shprehje në gjuhën arabe, "Wal khayru kulluhu fi yadayk." Thotë e mira është e gjitha në duart e tua, "O sharru laysa ilayk." Edhe e keqja nuk të takon ty, i thotë Allahu subhanahu wa taala, profeti sa në lutje. Lavdëron Allahun, i thotë ndër tjera, e mirë është e gjithë në dorën tënde dhe e keqja nuk të takon ty. Edhe ky hadith është hadith i saktë, transmeton Imam Muslimi. Ky hadith tregon të njëjtën ide për cilën po flasim, që e keqja nuk i dedikohet Allahut subhanahu wa taala, sepse e keqja, nëse do ta shprehim me fjalë të tjera, do thoshim që e keqja është çështje relative. Domethënë, ajo që është e keqe për një person nuk është e keqe për një tjetër. Edhe ajo e cila është e përshtatshme për një person nuk do të thotë që është e përshtatshme për të gjithë. Vetëm se Allahu subhanahu wa taala ka vendosur atë gjë, ose atë person, ose atë krijesë në vendin e vet, edhe për kësaj të keqe ka shumë të mira.
Prandaj Allahu subhanahu wa taala ka krijuar për njerëzit shumë gjëra. Gjithashtu ka vendosur disa ligje, dhe për këtyre ligjeve është për shembull ligji i vrasjes. Do të thonë ligji i vrasjes në një shtet ekziston në shumë shtete. Në shtetin islam ekziston, nëse një person vret, vritet. Po ta shikosh vrasja për këtë person që vrau, kjo është e keqe. Mirë, po ajo në të vërtetë është e mirë për shoqërinë në përgjithësi. Kështu që kjo e keqe është shumë e vogël në krahasim me të mirën që ka për të tjerët. Dhe atëherë për këtë lloj shkaku Allahu subhanahu wa taala e ka vendosur këtë ligj edhe pse është i keq për disa njerëz, sepse ai në të vërtetë është i mirë për shoqërinë në përgjithësi. Edhe kjo është e keqe për personin sepse aty i dhëmb, ndërsa Allahu subhanahu wa taala kjo është drejtësi. Edhe drejtësia është e keqe? Normalisht nuk është e keqe, logjika njerëzore e pohon dhe në mënyrë të domosdoshme që drejtësia nuk është e keqe. Përkundrazi, sikur mos ekzistonte drejtësia në univers, do shkatërrosh universi. Do shkatërroj universi. Madje Allahu subhanahu wa taala ndihmon edhe shtetin që nuk është besimtar, i cili është i drejtë, më shumë se shtetin besimtar i cili është i padrejtë, për shkak të drejtësisë. Dhe për këtë arsye, veprat e Allahut subhanahu wa taala janë ose mëshirë, mëshira është diçka më e madhe se sa drejtësia, ose drejtësi. E pra ne i lutemi Allahut, themi o Allah, vepro me ne atë që është mëshirë dhe mos vepro me ne atë që është drejtësi. Se po të veprojmë ne atë që është drejtësi, atëherë ne na ndëshkon për shkak se ne të gjithë kemi gjunahe. Dhe nëse vepron me ne atë që është mëshirë, atëherë mëshira e tij është e gjerë edhe i fal robërit e tij, të cilët i kërkojnë atë falje, edhe i mëshiron ata dhe i fut në xhenet. Edhe u fal gjunafet e tyre. Për këtë arsye themi që e keqja është vendosja e diçka e jo në vendin e vet. Edhe përdesë e keqja kjo është e tillë, atëherë nuk ka vendosur Allahu subhanahu wa taala asgjë jo në vendin e vet. Përkundazi çdo gjë që ka vendosur Allahu në tokë dhe ka krijuar në vendin e vet. Prandaj nëse do themi për çështjen e të keqes, ai dedikohet Allahut, themi nuk i dedikohet. Edhe nëse do themi që e keqja është vendosja diçka jo në vendin e vet, atëherë themi kjo nuk ekziston te krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Nëse do thotë dikush që e keqja është diçka që është e dhimbshme për njeriu, është e dhimbshme, si punë smundjeve, atë përgjigjja është që kjo lloj gjëje është drejtësi për Allahun subhanahu wa taala, nuk i ka vënë për drejtësi kujt. Për këtë lloj gjëje. Edhe e treta është në të vërtetë ç'është e keqja. Dhe kjo fatikisht domosdoshmë është fakt filozofike, por është domosdoshmë një ide e rëndësishme për të kuptuar. E keqja në të vërtetë nuk është diçka ekzistuese, por origjina e të keqes është mos ekzistenca e të mirës. Prandaj po ta meditosh me vëmendje, origjina e të keqes kush është? Në çdo lloj gjëje është mos ekzistenca e të mirës. Dhe mos ekzistenca a është veprim? Në të vërtetë nuk quhet veprim, mos ekzistenca. Dhe përdesa nuk quhet veprim, atëherë nuk ka se si ti dedikohet Allahut subhanahu wa taala diçka që ai nuk e ka vepruar. Kështu që nëse ti ke, për shembull, nëse ti je mësues dhe ke 10 nxënës, edhe i urdhëron ata 10 që të bëjnë një detyrë. Edhe 5 prej tyre ti i ndihmon në këtë detyrë, 5 nuk i ndihmon. A u ke bërë këtyre 5 që nuk i ndihmon, u ke bërë gjë keq? U ke bërë keq atyre? Normalisht nuk e ke bërë keq. Pse? Ndihmesa jote ndaj këtyre 5 që i ndihmon kishte dhuratë prej teje. Edhe dhuratën tënde ti e vendos ku të dëshirosh. Dhe mos vendosja jote e dhuratës tënde në një vend jo të përshtatshëm që ti e di që ky s'është i përshtatshëm, nuk mund të jetë e keqe kurrë, edhe pse për atë person mund të quhet e keqe. Kështu që siç e thashë, e keqja është çështje relative që i përket dikujt, një personi të veçantë ose një krijese, por për tjerë nuk është e keqe, ndërsa për Allahun subhanahu wa taala është drejtësi. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala i ka vendosur çdo gjë në vendin e vet, me drejtsinë e tij dhe me mëshirën e tij. Atëherë del pyetja, dhe kjo është çështja e dytë e mësimit,
Kush është urtësia e Allahut subhanahu wa taala në krijimin e të keqes? Faktikisht domethënë të flasësh për urtësinë e Allahut subhanahu wa taala, për urtësinë. Ne kemi për qëllim fjalën urtësi, vendosin e gjërave në vendin e vet. Kjo është urtësia e vërtetë. Nëse për njeriu kjo urtësia do quheshe logjik, por Allahu nuk quhet logjik dhe as zgjuarsi, por quhet urtësi. Sepse logjika është te krijesat. Nëse te krijuesi nuk thuhet logjik, por thuhet urtësi dhe është ndërtuar mbi dijen e tij të plotë, edhe drejtsinë e tij të plotë, edhe fuqinë e tij të plotë mbi krijesat e tij. Subhanahu wa taala. Tregonim në Qayyim që njerëzit kanë hapur shumë porta, domethënë porta të ndryshme në lidhje me çështjen e urtësisë së Allahut. Prandaj ka për ty që kanë folur për urtësitë e Allahut subhanahu wa taala në urdhat që ka dhënë në shariat dhe për ndalesat që ka vendosur. Thonë për shembull dobitë e namazit, dobitë që ka mos ngrënia e mishit derrit, dobitë që ka sadakaja, dobitë që ka agjërimi, e me radhë gjithë janë urtësi quhen ato. Shumë tjerë gjithashtu kanë folur dhe për urtësitë e mëdha që kanë krijesat. Pse Allahu ka krijuar shiun, pse ka krijuar diellin, pse ka krijuar natën, pse ka krijuar ditën, gjithë ato kanë folur. Por thotë Ibn Qayyim, shumë pak njerëz për dietarëve kanë trokitur portën e urtësive të Allahut subhanuhu wa taala në veprimet e tij. Sepse është një portë domosdoshmë me të vërtetë shumë e vështirë. Edhe Ibn Qayyim vetë ka trokitur këtë portë, ka hapur dhe ka folur shumë bukur dhe shumë gjatë për të çështjen e librit në vetë Shifaul Alil. Unë sot u kam thënë disa gjëra për ato që ka treguar Ibn Qayyim, ai ka folur shumë gjatë fatikisht për të çështje, shumë gjatë dhe shumë bukur. Edhe mbas do duheshin mësime të tëra për të treguar atë që ka treguar ai, domethënë në librin e vetë Shifaul Alil, në lidhje me urtësinë e Allahut subhanuhu wa taala në veprimet e tij dhe në krijimet e tij. Edhe i ka treguar domethënë shumë dobi, të cilat kur i shikon njeriu ngelet me gojë hapur. Kur i mediton ato, i forcohet besimi. I forcohet siguria në Allah subhanahu wa taala. Edhe të flasësh për të lloj çështje, siç ka thënë dhe i vet Ibn Qayyim, të flasësh për të çështje është domethënë do të thotë që të flasësh për një prej çështjeve më delikate dhe më të fshehta të cilat ekzistojnë në çështjet e universit dhe çështjet e Islamit. Dhe ka treguar domethënë ndër të tjera shumë dobi. Një prej dobive për shkak që ka treguar Ibn Qayyim është dobia e taubes. E dua t'u tregoj një çështje thelbësore, për saj burojnë të gjitha ato çështjet e tjera për të cilat do flasim. Allahu subhanahu wa taala ka krijuar njeriu në këtë botë që ai ta adhurojë Allahun e Madhëruar. Dhe ky është qëllimi i krijimit të xhinëve dhe njerëzve. Dhe ka krijuar për ta çdo gjë që ndodhet në tokë, dhe gjithë universi për këtë gjë është krijuar. O ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk e krijova xhinët dhe njerëzit vetëm se që të më adhurojnë. Dhe adhurimi nuk është vetëm ai namazi që fal njeriu 5 herë në ditë. Ky është një prej adhurimeve më të mëdha. Por adhurimi përfshin shumë gjëra, të cilat duhet i bëjë njeriu në jetë, ka urdhëruar Allahu t'i bëjë ato. E të gjitha këto quhen adhurim dhe janë pjesë e qëllimit për cilin ai është krijuar. Edhe një për këtyre adhurimeve të mëdha, për të cilat e ka krijuar Allahu njeriu, është adhurimi i taubes. Taubja do të thotë kthim tek Allahu subhanahu wa taala. Që njeriu të kthehet tek Allahu i Madhëruar, duke u larguar nga gjunafet që ka bërë, duke u penduar për atë që ka bërë, me zemrën e tij, t'i dhëmbë zemrën për gjunafet kur i kujton ato, duke ju lutur Allahut që ta mëshirojë dhe t'ia falë gjunafet e para, dhe duke mos u kthyer më tek gjunafet. Këto janë 4 kushtet e tobës. Ky lloj adhurimi i tobës është një nga adhurimet më të mëdha të cilat do Allahu subhanahu wa taala. Dhe është gjë shumë e dashur tek Allahu i Madhëruar adhurimi i tobës. Por a mund të arrihet ky lloj adhurimi pa pasur shkakun e vet? Edhe shkaku i këtij adhurimi kush është? Janë gjunafet.
E gjithë kjo tregon urtësinë e madhe që ka Allahu subhanahu wa taala në krijimin e gjunaheve. Allahu i madhëruar i ka krijuar gjunahet që t'i sprovojë njerëzit me këto gjunahe. Të ngrijë argumentin e tij kundrejt krijesave, që të mos ketë më justifikim njëri përpara Allahut subhanahu wa taala, dhe nëse ndeshkon njeriu ndeshkon për shkak të gjunafeve të tij që ka bërë ai. Edhe nëse dikush pendohet, atëherë ka arritur një adhurim shumë të madh te Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo domethënë normalisht kjo që themi nuk është justifikim për njeriu që të bëjë gjunahe. Por kjo tregohet për treguar urtësinë e madhe që ka Allahu në krijimin e gjërave dhe për të marrë vesh njeriu, që çdo gjë që ka krijuar Allahu në tokë është gjë e mirë në përfundim, edhe pse mund të jetë e keqe gjatë rrugës që bën njeriu. Por bëhet fjalë gjithmonë është e mirë për besimtarin i cili pendohet tek Allahu subhanahu wa taala. Prandaj gjunafet bëhen shkak që njeriu të pendohet. Edhe sikur njeriu mos bënte gjunahe, nuk do pendohej. Dhe po mos pendohej, atëherë nuk do ekzistonte ky lloj adhurimi i cili quhet adhurimi i pendimit. Nikoj që Allahu thon në Kur'an inna Allahu yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Thot Allahu i do ata të cilët pendohen dhe i do ata të cilët pastrohen. Dhe përdesë i do Allahu subhanahu wa taala këta njerëz, të cilët pendohen, kjo tregon që duhet të ekzistojnë shkaqet e pendimit. Dhe kjo është domosdoshmë urtësia e madhe e Allahut subhanahu wa taala që ka krijuar gjunafet, që ta sprovojë njeriu me to, edhe ai t'i kërkojë falje Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye, thot profeti sallallahu alajhi wasallam, i cili është njeriu i cili ka njohur Allahun më mirë se çdo kusht tjetër. Thot: O njerëz, sikur ju të mos gabonit, mos bëni gjunahe, do t'ju hiqte Allahu nga toka dhe do vendosë njerëz të tjerë që bëjnë gabime dhe i kërkojnë falje Allahut subhanahu wa taala. Sepse Allahu i madhëruar ka emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta. Dhe adhurimi vërtet është që ti të shfaqësh gjurmët e këtyre emrave dhe cilësive në veten tënde dhe në krijimin e tij subhanahu wa taala. Prandaj Allahu ka dashur që të shfaqen gjurmët e këtyre emrave dhe cilësive të tij në krijesat e tij. Dhe një prej emrave të tij është At-Tawwab, pranuesi i tobës. Gjithashtu një prej emrave të tij është El-Ghafur, falës i gjunafeve. Një prej emrave të tij është Ar-Rahim, mëshiruesi, ose Ar-Rahman, ose Ar-Rauf, janë tre emra që tregojnë për mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe gjithë këto emra nuk mund të dalin në pa vlerat e këtyre emrave dhe madhështia e tyre pa ekzistuar gjunahet të cilat i bën njeriu. Prandaj thot profeti sallallahu alajhi wasallam, sikur mos gabonit, do ju largonte Allahu do sillte një popull tjetër që gabojnë dhe i kërkojnë falje Allahut. Dhe ky është sekreti i hadithit që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, që Allahu subhanahu wa taala thot që një rob i im bën gabim dhe mbasi bën gabim kthehet tek unë dhe pendohet dhe i thot me lajkeve, e diti robi që ka një Zot i cili ndeshkon dhe fal. Ja kanë falur gjunahun. Edhe i bën një gjunah tjetër dhe prapë pendohet tek Allahu subhanahu wa taala. I thot Allahu, e diti robi im që ka një Zot që ndeshkon dhe fal, e thot ja kanë falur gjunahun përsëri. Edhe për herë të tretë shumë pastaj i thon në fund fare, le të bëj robi im çfarë të doj se ja kanë falur. Jo të bëj çfarë doj se ja kanë falur, domethënë shkoj njeriu të veprojë çfarë doj, por qëllimi i këtij hadithit është që nëse gjendja e këtij personit është që ky sa herë gabon ky, atëherë ky pendohet tek Allahu subhanahu wa taala, atëherë Allahu ka për të falur gjithë gjunafet. Domethënë ky hadith në të vërtetë është nxitje që njeriu të bëjë tobe tek Allahu subhanahu wa taala, sepse tobi është një prej adhurimeve më të mëdha tek Allahu. Prandaj thonë dietarët që tobja është një nga adhurimet më të mëdha. Ai sa tregon Sheikhul Islam te që njeriu ka shumë mundësi që një person mbas tobes, mbasi bën tobe dhe pendohet tek Allahu subhanahu wa taala, ka shumë mundësi që ky person të afrohet, të jetë më afër Allahut se sa çishte përpara se të bënte gjunafin. Se çishte përpara se të bënte gjunafin dhe përpara se të pendojë normalisht. Dhe këtë gjë tregojmë për Daudin alayhis salam dhe për të tjerë të cilët
Thon për shumë dietarë që Daudi alayhis salam mbasi bëri gjunafe dhe u pendua tek Allahu, ishte më i afërt tek Allahu se sa përpara se ta bënte atë gjunaf. Sepse mbas të gjunafi erdhi një lloj adhurimi i veçantë që sa rrihet ndryshe pa ekzistuar ky gjunaf. Dhe kjo është urtësia e madhe e Allahut që nxjerr prej kësaj që është e keqe për njeriu, nxjerr të mirën. Kështu që kur ka vendosur gjunahun tokë, e ka vendosur atë me drejtësinë e tij për atë që meriton dënimin, edhe ka vendosur me urtësinë e tij dhe me mëshirën e tij për atë person që meriton xhenetin. Prandaj dhe mëshira e tij është që një person bën një gjunaf, edhe bëhet shkak ky gjunaf që të hyjë në xhenet. Prandaj thonë shumë prej selefëve, mbasi një gjunaf bëhet shkak që një person të hyjë në xhenet. Edhe mbasi një punë e mirë bëhet shkak që një person të hyjë në xhehenem. Dhe gjënë në vëmendje këtë që po u them. Sepse një person e bën një gjunaf, edhe ky gjunaf e bën atë që të pendohet tek Allahu i Madhëruar me një pendim shumë madhështor, ai sa ky pendim madhështor bëhet shkak që ti t'i falen të gjitha gjunafet dhe të hyjë në xhenet. Edhe rasti keni të asaj gruas, e cila bëri immoralitet dhe u pendua tek Allahu subhanahu wa taala me një pendim shumë madhështor. Ai sa kur e gurzuan, u spërkat me gjak një për personat të cilët e gjyti me gur edhe e mallkoi. I tha ose e shau, dhe profeti sallallahu alajhi wasallam i tha mos e mallkoi, tha. Se vallahi ajo është penduar me një lloj pendimi që sikur të shpërndahej pendimi i saj banorëve të Medinës, do t'i nxinte pendimi i saj. Si u gjithë banorët e Medinës të bënin immoralitet, e të hanin atë që ka ndaluar Allahu për ta ngrënë, e të bënin të gjithë llojet e padrejtësive, e të pendoheshin tek Allahu duke marrë një pjesë të këtij pendimi që kishte kjo grua, do të pranonte Allahu atë pendimin e tyre. E jo me pendimin e kësaj. Në histori është e gjatë, është e njohur për të gjithëve. E gjithë kjo adhurim ka që madh, të cilin e arriti kjo grua, këtë lloj, domethënë, mirësie për Allahut që arriti ajo, dhe mëshirë për Allahut që arriti ajo grua, nuk do të arrinte dot, nuk mund të arrinte nëse s'do bëhej ky gjunaf. Kështu që urtësia e Allahut subhanahu wa taala ka vendosur që të krijohen të këqijat, sepse për tyre ka shumë dobi. Dhe Allahu subhanahu wa taala nuk gëzohet me ndonjë punë që bën robi më shumë se gëzohet me toben e tij kur ai kthehet tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe hadithin unë e dini të gjithë. Gjithashtu, një prej dobive të krijimit të gjunafeve është që Allahu subhanahu wa taala i bën mirësi njerëzve dhe i fal ata. Mund të ekzistonte falja nëse nuk të ekzistonte padrejtësia që i bën njerëzit njëri tjetrit. Edhe gjunafet që bëjnë ata kundrejt Allahut subhanahu wa taala duke kundërshtuar urdhrat e tij. E gjithë gjunafet që bën njerëzit, ata kanë nevojë që t'i falë Allahu subhanahu wa taala. Dhe nuk kanë ndonjë të drejtë të tyre ata që të kërkojnë Allahut për gjunafet që kanë bërë. Edhe si e tillë, si gjendje e tillë, ata kanë nevojë për mëshirën e Allahut Madhëruar dhe i lutën atij ditën e natë që t'i falë. E sikur mos ekzistonin këto gjëra, nuk do ekzistonte gjithashtu edhe as nuk do shfaqej falja e tij edhe mëshira e tij e gjerë mbi krijesat e tij. Gjithashtu, një prej dobive të tjera të gjunafeve është që njeriu kur bën gjunafe ndjen veten të dobët. Kur largohet dhe lej një punë të mirë ose kryen një gjë të ndaluar, e ndjen veten të dobët dhe e kupton që ai nuk ka gjë në dorën e vet. Çdo gjë është në dorë të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo gjë e bën atë që të ndjejë nevojën e madhe që ka njeriu për Allahun e Madhëruar në çdo sekond. Prandaj Allahu i Madhëruar na ka mësuar që ne përveç adhurimit që i bëjmë Allahut, i lutemi atij edhe të na japë ndihmë për të adhuruar ata. Prandaj dhe ne themi në çdo namaz, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Themi vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë. Kërkojmë ndihmë që të na largojë nga çdo gjunaf. Dhe kërkojmë ndihmë që të na mundsojë të bëjmë çdo adhurim që na ka urdhëruar ai ne. Edhe nëse njeriu nuk do gabonte, nuk do ndjente këtë lloj nevoje. Dhe as nuk do të kërkonte Allahut ndihmë. Dhe as nuk do kishte nevojë për të që thoshte iyyaka nasta'in. Nikoj që kjo është pjesa e adhurimit dhe është pjesë
shumë e madhe e adhurimit kur njeriu ndjen veten të nevojshëm për Allahun subhanuhu teala në çdo moment. Thuhet që një person ishte duke bërë tawaf në Kabe, edhe i lutet Allahut subhanuhu teala, i thotë: "O Allah, më bëj të pagabueshëm." I lutet Allahut, thotë: "O Allah, më bëj të pagabueshëm." O Allah, thotë: "Më bëj të pagabueshëm." Në njeriu i kërkon mbrojtje Allahut subhanuhu teala për gjunafeve normalisht. O Allah, më ruaj nga gjunafet. Po jo ta bëj Allahu pagabueshëm. E para, edhe e dyta, i lutet Allahu subhanuhu teala që t'i falë gjunafet që ka bërë. Ky i lutet Allahu, thotë: "O Allah, më bëj të pagabueshëm." Atëherë thotë, shikon në ëndër, këtë ka treguar Ibn Qayyim në librin e Shifa'ul Alil, shikon në ëndër një zë që i thotë: "Ti më kërkon mua që të bëj të pagabueshëm, dhe robërit e mi më kërkojnë mua që t'u bëj të pagabueshëm. Atëherë kë do fal, thotë, nëse ju nuk do gaboni dhe kë do mëshiroj." Kështu që Allahu subhanahu wa taala ka dashur të nxjerrë te krijesat e tij madhështinë e mëshirës së tij, madhështinë e faljes së tij, madhështinë e bamirësisë së tij ndaj krijesave të tij. Edhe njohja e këtyre gjërave është një nga pikat më të dobishme për zemrën e njeriu, që të largohet nga pesimizmi, e të kthehet Allahu subhanahu wa taala me zemrën e tij të plotë, duke kuptuar madhështinë dhe mirësinë e Allahut subhanahu wa taala që adhuron robët e tij. Dhe nuk është kjo nxitje në të vërtetë që njeriu të bëjë gjunafe, sepse nëse dëshiron Allahu i madhëruar e fut njeriu në gjunafe, edhe nuk e lejo të pendohet. Dhe nëse nuk pendohet, atëherë do zbatohet mbi të drejtësia e tij dhe ndëshkimi i tij, Allahu na ruaj. Gjithashtu, një prej dobive të tjera është që njeriu me anë të, domethënë kur mbasi gabon dhe bën gabime dhe gjunafe, i kërkon mbrojtje Allahu subhanahu wa taala, i kërkon ndihmë, i lutet atij, i përgjërohet Allahu subhanahu wa taala që ta falë gjunafet edhe ta ndihmoj që mos bjerë në gjunafe në të ardhmen. Edhe kjo është një prej shkaqeve më të mëdha që njeriu të shpëtojë në botën tjetër, lutja. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që lutja është adhurimi. Lutja është adhurimi. Dhe nëse njeriu do ta ndjejë vetëm të panevojshëm, atëherë nëse do ta ndjejë vetëm të panevojshëm për këtë gjë, nuk do i lutej Allahu subhanahu wa taala. Prandaj edhe shumë njerëz, shumica njerëzve, nga që janë të paditur dhe nuk e njohin Allahun e madhëruar, dhe nuk e njohin dëshkimin e tij, dhe nuk e njohin madhështinë e tij, nuk i luten Allahut që t'i mëshirojë t'i fali. Sepse sikur ta njihin ata madhështinë e Allahut, do t'i luteshin atë ditë. Prandaj edhe profeti sallallahu alajhi wasallam thotë, sikur ju thotë, të shikoni atë që shikoj unë, do qanit shumë dhe do qeshnit pak. Dhe do dilni në shkretë të tjerë duke ju lutur Allahu subhanahu wa taala që t'ju, domethënë në kuptimin domethënë që t'ju ruaj nga ai ndëshkim. Kështu që gjunafet janë shkak që e bën njeriu të kthehet Allahu subhanahu wa taala ti lutet atij. Gjithashtu një prej dobive të tjera është që prej gjunafeve dalin disa adhurime të tjera. Siç është për shembull adhurimi i nënshtrimit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Njeriu ka nevojë të nënshtrohet Allahut madhëruar me zemrën e tij. Ka nevojë që ti lutet Allahut me zemër të thyer, duke ndier veten si fajtor, sepse në të vërtetë është fajtor. Edhe nëse njeriu nuk do gabonte, nuk do bënte gjunahe, do ki frikë për të diçka që ishte më e madhe se kjo, që është mendimallësia. Nëse njeriu nuk do gabonte, e prandaj kjo ndodh te shumë njerëz, dhe këtu është domosdoshmë qëllimi që kanë thënë selefët, që disa njerëz bëjnë një punë të mirë dhe kjo punë e mirë bëhet shkak që ata të hyjnë në xhenem, dhe disa njerëz të tjerë bëjnë një punë të keqe dhe kjo bëhet shkak që ata të hyjnë në xhenet. Sepse një person e bën një punë të keqe, i thyet zemra dhe është gjithmonë i friksuar prej Allahut subhanuhu teala se do të ndeshkojë derisa kur vdes me këtë lloj frike, me këtë lloj adhurimi kaq të madh ndaj Allahut mëdhëruar, dhe Allahu e fut ata në xhenet. Ndërsa një person tjetër e adhuron Allahun dhe i duket vetë sikur po i bën der Allahut mëdhëruar me këtë adhurim që bën. I duket vetë sikur është duke bërë diçka të madhe, gjë goxha të madhe, thotë unë duke falur, unë pa agjëroj, thotë, unë agjëroj tontente, unë falem domethënë namaznate, domthon përveç farzave të fjalë. Unë bëj kështu me radhë,
Dhe kujton se duhet i bërë nder Allahu subhanahu wa taala, dhe kjo gjë është më dëmshme për njeriu se sa një gjunaf që mund ta bëjë ai dhe ka zemrën e thyer dhe e bën që t'i kthehet Allahu subhanahu wa taala. Prandaj dhe kjo është një prej dobive të mëdha që kanë gjunahet që bën njerëzit. Kur themi dobive, nuk është qëllimi këtu ndonjë që njeriu të bëjë gjunahe, por qëllimi është njeriu mos bëhet pesimist. Por të shikojë madhështinë e Allahut subhanahu wa taala në krijimin e asaj që është e keqe për njeriu, me anë të së cilës Allahu i Madhëruar zbaton tek ta drejtsinë e tij ose mëshirën e tij, sipas asaj që ka caktuar dhe ka dëshiruar për tyre me urtësinë e tij ta vendosë tek ta. Prandaj Allahu i Madhëruar kur shikon te një person pastërtinë e zemrës së tij dhe dëshirën e tij për të pranuar të vërtetën, Allahu ja hap zemrën e tij që ta pranojë mirëmirësinë dhe pendimin. Ja hap zemrën e tij për të penduar tek Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa një person i cili nuk e meriton të gjëje, Allahu nuk e hap zemrën dhe nuk e ndihmon, por i ngre vetëm argumente dhe e le. Dhe këtu është domosdoshmë sekreti që Allahu subhanahu wa taala mjafton që një person të humbi, ta lejë Allahu subhanahu wa taala atë të veprojë çfarë doj. Dhe po e la Allahu njeriu, dhe po e mbështet Allahu njeriu te vetja e vet, po e la Allahu njeriu që të mbështetet njeriu te vetja e tij, ai ka humbur. Prandaj dhe profeti sallallahu alajhi wasallam i lutej Allahut dhe i thoshte: "Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith." Thoshte: "O hayy, o qayyum, në emrin e Allahut të Madhëruar, kërkoj ndihmë me mëshirën tënde. Fala takilni ila nafsi tarfat ayn." Në të tjerë thot: "Aslih li shani kulla", ma rregullo më gjithë çështjet e mia dhe mos më lër mua të mbështeten tek vetja ime qoftë se hapem mbi syt. Sepse ky është sekreti i udhëzimit dhe sekreti i humbjes. Po të la Allahu të mbështetet te vetja jote, ke humbur. Prandaj hapi i parë i humbjes që bën njeriu është kur mendon mirë për veten e tij, që ai është i Zotit, ta gjej udhëzimin me logjikën e tij. Dhe hapi i parë i udhëzimit që bën njeriu është kur ai drejtohet Allahut dhe thotë: "O Allah, më udhëzo ti." Sepse unë nuk kam mundësi vetë udhëzom nëse do ecë me logjikën time. Prandaj ti mund të shikosh në dynja. Dynjaja ka parë shumë njerëz të zgjuar. Shumë njerëz, domethënë, me të vërtetë që kanë qenë njerëz, kanë qenë koka të mëdha. A u udhëzuan? Nuk u udhëzuan. U mungonte zgjuarësia? Ja. U mungonte pasërtia. Prandaj dhe Sheikhul Islam Ibn Taymija kur ka folur për filozofët, ka thënë një fjalë shumë bukur dhe thotë për ta: "Utu dhakaan wa ma utu zakaan." Atyre u është dhënë zgjuarësi, por nuk u është dhënë pasërti. "Wa utu fuhuman wa ma utu uluman." Thot atyre u është dhënë thot të kuptuarit, por nuk u është dhënë dija e vërtetë. "Wa utu asma'an wa absaran wa quluban fama aghnat anhum absaruhum wa qulubuhum wa asma'uhum." Dhe u është dhënë thot dëgjim, shikim dhe zemër, por nuk u bëri atyre dobi dëgjimi, shikimi dhe zemrat e tyre. Sepse ata nuk kuptuan thelbin e udhëzimit që është ti kthehesh Allahu subhanahu wa taala dhe ti dorëzohesh atij dhe mos mbështetesh tek vetja jote. Dhe këtu fillon sekreti i asaj që ka krijuar Allahu në tokë dhe ka krijuar gjunahet dhe e bën të njohur njeriu gjunahet e tij. Sepse kur njeriu merr vesh gjunahet e tij, që është gjunafçar, atëherë fillon dhe pendohet tek Allahu i Madhëruar, e shikon veten e vet gabimtar, e shikon veten e vet si njëri të keq dhe i lutet Allahut gjithmonë që ta mëshiroj, ta udhëzoj, ta ruaj nga çdo e keqe. Edhe këtu është sekreti i fitores njeriu në dy botët, në këtë botë dhe në botën tjetër. Në momentin që njeriu mbështet veten tek vetë, mbështet veten e tij tek vetja e tij, dhe nuk mbështet tek Allahu subhanahu wa taala, edhe mendon mirë për veten e tij, atëherë ka filluar për të shkatërrimi. Prandaj edhe një prej sëmundjeve të zemrës është pëlqimi vetes. Sepse ky person i cili pëlqen veten e tij duke pasur parasysh që ky është gjunafçar, nuk i shikon gjunafat gjë. Edhe e pëlqen veten e tij siç është munafiku, për cilin ka treguar Abdullah ibn Mas'udi, thotë që munafiku thotë është si një person i cili i ka qëndruar një mizë të hunda dhe ja bën kështu. Kështu janë gjunafet për munafikun. Në një kohë që për besimtarët gjunahet ja thym zemrën besimtarit. Gjunafçar, gabimtar, e shikon domthon drejtsinë e Allahut dhe madhështinë e tij dhe fuqinë e tij dhe popujt më parashëm që i ka shkatërruar Allahu për shkak të gjunafeve të tyre me drejtsinë e tij, si shembulli i keq për çdo person që bën keq.
E gjithë kjo domethënë është një lloj adhurimi që nuk mund të nxirret nëse nuk do ekzistonin gjunafet. Edhe nëse nuk do ekzistonin gjunafet dhe njohja e tyre për njeriu, atëherë zemra e tij do shkatërrohej. Gjithashtu, prej adhurimeve të mëdha që nxirret prej gjunafeve është adhurimi i frikës ndaj Allahut subhanahu wa taala. Profeti sallallahu alajhi wasallam thotë që nuk hyn në zjarr, Allahu nuk djeg ato sy të cilët lotojnë nga frika e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu ka treguar në Kur'an dhe thotë "Waliman khafa maqama rabbi jannatan", do të ai që ka frikë qëndrimin përpara Zotit të tij dhe që do të bëjë llogari përpara tij, për të ka 2 xhenete. Domethënë që frika ndaj Allahut madhëruar është një adhurim i madh. Por nëse njeriu nuk do gabonte, atëherë do ta çonte mosgabimi i tij që mos kishte frikën e Allahut subhanahu wa taala. Madje ti shikon shumë njerëz nga padija e tyre që kanë për Islamin, kur hyjnë fillim fare, i duket vetë se unë nuk bën asnjë gabim. Dhe për këtë arsye kur i thuat ti pendohu dhe po ngjeshet pendohu, unë jam në rregull thotë. E konsideron veten e vet në rregull, kupton, edhe prandaj nuk ka frikë. Dhe kjo është fatkeqësia. Atëherë fillon problemi i njeriu që fillon të i pëlqen vetë e tij. I duket vetë shumë lart. Nikoj që ai person i cili e njeh Allahun subhanahu wa taala dhe njeh ligjit e tij, që ka vendosur për njerëzit që ti zbatojnë ata, normalisht duhet të frikë nga Allahu i madhëruar, këtë frikë se do japë llogari përpara Allahut subhanahu wa taala, ndërkohë që kanë pasur frikë Allahun njerëzit më të devotshëm. Dhe sa më i devotshëm ti njeriu, aq më shumë ka frikë Allahut subhanahu wa taala. Duke njohur në të vërtetë ligjit e tij, madhështinë e tij, edhe atë që meriton ai subhanahu wa taala. Prandaj thot Fudhel ibn Iyadhi, mos shiko thot vogëlsinë e gjunafit, po shiko kë po kundërshton. Prandaj nëse njeriu do kundërshtonte për shembull një shokun e tij në një urdhë që i ka dhënë ai, nuk do të kesh shumë problem. Por nëse do kundërshtonte një person të cilin ai e do dhe është një njerëz shumë i lartë, zgjidh ti për veten tënde një person jetën tënde që ti me të vërtetë konsideron të lartë, do të kundërshtojë në urdhën tënd. A do ishte njësoj ky kundërshtim për ty si kundërshtimi i një personi që është shoku jot? Normalisht jo. Kjo është ndërmjet krijesave. Po kur flitet për krijuesin, për atë që të ka dhënë çdo mirësi, që njeriu sa herë merr frym, në të vërtetë merr frym nga mëshira e Allahut subhanahu wa taala. Merr frym sepse Allahu me mëshirën e vet i ka dhënë atë lejet marr frym. Po donte Allahu ja ndërprisë frymën do vdisë direkt. Edhe çdo mirësi që ka ai, që janë të panumërta mirësitë e njeriu, i ka vetëm për Allah. Shikoj vetëm të zemrën e cila rreth. Po sigurisht njeriu ta kishte zemrën në dorën e vet, ta komandonte vetë, s'do komandonte dot. Por ai rreth pa dëshirën e tij. Dhe gjithë kjo tregon se sa e madhe është mirësia e Allahut dhe sa e madhe është kujdesi i Allahut ndaj njeriu. Ai kujdeset për ty kurse ti fle gjumë. Ai kujdeset për ty kurse ti je kujdesur ndaj tij. Ai nuk të harron të kurrë me mirësitë e tij. Kurse ti e harron atë duke u shqetësuar me dynjan. E gjithë këto gjëra janë, domethënë, që tregojnë urtësinë e Allahut subhanahu wa taala, e di si janë përpara urtësisë të Allahut subhanahu wa taala, këto që treguam ne janë si një pikë vogël për një oqeani gjigant të urtësisë të tij. E ku ka mundësi krijesat që të njohin në të vërtetë madhështinë e urtësisë së Allahut subhanahu wa taala? Kjo është gjë domethënë është e pamundur. Sepse urtësia e tij është cilësia e tij. Kjo duhet pas parasysh është shumë e rëndësishme. Urtësia është cilësia e Allahut subhanahu wa taala. Po flasim për urtësinë e Allahut. Dhe kur flitet për urtësinë e Allahut, do thotë flasësh për Allahun e madhëruar. Edhe kur flitet për Allahun, atëherë flitet në aspektin që ne e besojmë atë dhe nuk e kemi parë, dhe as nuk kemi mundësi ta përfitojmë. Prandaj, a ka mundësi njeriu ta përfitojë Allahun e madhëruar? E pamundur. A ka mundësi njeriu ta shikojë Allahun subhanahu wa taala në dynja? E pamundur. Madje mali u bëhi kur Musa alayhis salam kërkoi Allahu subhanahu wa taala ta shikonte dhe i thotë Allahu i madhëruar, shiko malin. Po qëse mali do ta përballoj dritën time, ke për të më parë. Dhe kur zbulon Allahu perden e tij, mali bëhet hi, pluhur. Atëherë Musi bie të fikët kur shikon gjithë lloj madhështie të madhe të Allahut subhanahu wa taala. Shikoi madhështinë dhe nuk shikoi Allahun.
po ta shikon do bëhet ai hi. Kështu që kur flitet për Allahun e Madhëruar dhe për urtësinë e tij, në këtë lloj aspekti duhet të flitet. Ne flasim për urtësinë e Allahut, por ne në të vërtetë nuk kemi njohur për urtësinë e tij vetëm se një pikë të vogël të oqeanit madhështor të urtësisë së tij. Edhe në çdo gjë që ka vendosur Allahu në tokë, ka urtësi shumë të mëdha. Por njeriu nuk i kap dot. Logjika e njeriu është e dobët. Për këtë arsye njeriu duhet ta përdori këto urtësi që shikon Allah tek Allahu subhanahu wa taala, dhe shikon tek krijesat e tij dhe veprimet e tij, duhet i përdori si shenjë për të marrë vesh madhështinë e urtësive që ai nuk i njeh. Dhe nuk ka mundësi dot me logjikën e vet të njoh. Që ti dorëzohet Allahu subhanahu wa taala plotësisht. Edhe kjo gjë, domethënë normalisht një njeriu me logjikë duhet ta bëjë këtë gjë, sepse ti shikon te njerëzit, në njëri tjetër të bëjnë këtë gjë. Shembull për të kemi, kur ti për shkak ke një profesorin tënd i cili domethënë është një profesor që ti me të vërtet ke respekt për ta. Dhe është një person me dije. Edhe ti shikon disa lloj veprimi që ai i bën. Tash i e di dijen e tij, e di logjikën e tij, zgjuarsinë e tij, edhe kur bën disa veprime, ti nuk e kupton pse i bën këto gjëra. Ose kur jep disa lloj fetvash, ose disa lloj mendime, ti s'e kupton arsyeën pse i dhan këto lloj forme. Megjithatë nuk mendon për të keq, por thua ai domthon nga dije madhe që ka, ne kush jemi ne para atij që t'japim gjykim që ka fol drejt apo s'ka fol drejt. Përkundër ne thot, gjykojmë që fjalët e tij janë të drejta duke pasur parasysh dijen e tij madhështore dhe zgjuarsinë e tij që ka ky person. Para ne themi se ka fol drejt vetëm se ne nuk na ka bërë truri sepse e tha kështu. Ekziston kjo gjë në krijesave. Dhe këtë gjë e bëjnë shumë dietarët me njëri tjetrin, sidomos kur bëhet fjalë për ata të cilët ndjekin me dhëbet. Me dietarët e tyre të parë, thonë ai ka dhënë këto fetvaje, po dhe ne nuk e kuptojmë arsyeën pse, por patjetër thonë që është mëditur se ne jemi si fëmijë para tij. Kështu ka treguar Ibn al-Qayyim këto shembull. Kur kjo ekziston ndërmjet krijesave, po ndërmjet krijesave të krijuesit, kjo do të jetë është në formë shumë herë më madhështore, nuk ka krahasim. Kështu që njeriu njeh për urtësinë e Allahut diçka tepër të vogël, dhe me anë të saj ai shikon me zemrën e tij madhështinë e urtësisë së Allahut në gjërat e tjera, dhe në këto gjëra që ai vepron, ato lloj urtësish ai nuk i kupton dot, dhe s'e ka logjika e tij. Që një pjesë për tyre mundet që ta kuptojë dhe ta shikojë ditën e gjykimit kur të shfaqen të fshehtat përpara Allahut subhanahu wa taala. Atëherë kur dhe me lajket do thonë i pastër je nga çdo emet o Allah, nuk të kemi adhuruar ty siç e meriton madhështia jote. Për këtë arsye njeriu kur shikon caktimin e Allahut subhanahu wa taala, se si ka caktuar gjërat, ka caktuar të mirën edhe të keqen për njeriu, dhe pse ajo nuk është e keqe për Allahun subhanahu wa taala, sepse ajo është drejtësi, dhe drejtësia do të ta vendosë në vendin e vet, ose mëshirë për njeriu, kur shikon këtë gjëra njeriu, atëherë i bindet më shumë për madhështinë e Allahut subhanahu wa taala dhe për urtësinë e tij të plotë. Kështu që njohja e urtësisë së Allahut të Madhëruar është një prej çështjeve themelore për të kuptuar çështjen e kaderit. Që çdo gjë që ka krijuar Allahu subhanahu wa taala dhe ka caktuar me urtësinë e tij. Prandaj kur flitet për dëshirën e Allahut, që Allahu çdo gjë ka vendosur me dëshirën e tij në tokë, edhe asgjë nuk del prej dëshirës së tij, këtu bëhet fjalë për dëshirën e Allahut subhanahu wa taala të bazuar në urtësinë e tij. Kur ne nuk e pranojmë, tek vetët tona që të na thot dikush, që ti vepron kot. Pse kot do thot? Kot. Do thot që ti e bën një lloj veprimi pa pasur në të as dobi edhe as dëm. Domethënë dëm e dobia janë zero. Ti se pranon këtë gjë. Madje edhe për Allahun e Madhëruar ti e thon këtë gjë që Allahu nuk e vepron gjërat kot. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala: "Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha?" A menduat se ne ju kemi krijuar juve kot? Për treguar që nuk ekziston tek veprimet e Allahut subhanahu wa taala kotësia. Prandaj thot: "Fata'ala Allahu al-Malikul Haq", thot është i lartë Allahu, është i pastër për çdo tmete, sonduesi i vërtet. Që do të thotë sonduesi i vërtet, do të thonë që çdo lloj gjë që hyn në sundimin e tij e ka ekzistuar për shkak të vërtetës, dhe jo për shkak të kotës. Kur ne
nuk ja dedikojmë kotësinë Allahut subhanahu wa taala, sepse e kota do të thotë të veprosh diçka pa pasur në të as dobi edhe as dëm. Atëherë si mund të dedikojmë Allahut keqen, që e keqja do të thotë që dëmi në këtë çështje, në këtë veprim është më i madh se sa dobia e saj. Patjetër që kjo gjë nuk ekziston tek veprimet e Allahut subhanahu wa taala, sepse çdo gjë që ka vepruar ai subhanahu wa taala në të ka shumë urtësi të mëdha, edhe pse njerëzit nuk e krijojnë, nuk e kuptojnë këtë gjë. Kështu Allahu subhanahu wa taala çdo veprim që vepron në univers e vepron me drejtsinë e tij ose me mëshirën e tij. Edhe së fundi ne i lutemi Allahut të mëdhëruar që të veprojmë ne me mëshirën e tij dhe jo me drejtsinë e tij. Sepse po të veprojmë ne me drejtsinë e tij, na ndeshkon për çdo gjunafeve tona. Prandaj i lutemi atij të na mëshirojë, se mëshira e tij është më e gjerë se sa punët tona. Edhe falja e tij është më e madhe se gjunafet tona. Lutë Allahun e mëdhëruar na bëj për atyre të cilët e kuptojnë vërtetën dhe e zbatojnë atë. Allahu shpëlojë mirë të gjithëve.